çdo të ndodhë me ndryshimin e orës. Pas diskutimeve të shumta në Parlamentin Evropian për ndryshimin e orës, i cili ndodh 2 herë në vit, është vendosur që ky ritual të vazhdojë. Megjithëse u propozua që gjatë vitit ora të mbetej e njëjtë, propozimi është hedhur poshtë nga Parlamenti Evropian.